Bylli si i ka dhënë fund seri së rezultateve pozitive të Tiranës në kategorinë e parë, duke e mundur ekipin Bardhe Blu në Selman Stërmasi. Ballqiotët dominuan një ndeshje ku kryesuesit e kampionatit dukeshin të çorientuar dhe shumë larg Tiranës ishin mësuar dhe shikonim në 6 javët e para të kampionatit. Loja nis me presingun e miqve, të cilët duken më të organizuar në fazën sulmuese, ndërsa mbrohen shumë mirë. Trajneri Nica ka pozicionuar mirë taktikisht ekipin, duke mbyllur çdo hapësirë për sulmuesit e Tiranës, të cilët gjatë ndeshjes humbën shumë nga duelet me mbrojtjen ballqiote. Në minutat e para të ndeshjes Byllisi është shfaqur disa herë agresiv, duke shfrytëzuar goditjet e dënimit, por goli nuk ka ardhur. Tirana duket e pa ekuilibruar ndërsa vihet disa herë në vështirësi nga Byllisi. Mes fusha dhe sulmi janë dy repartet ku Bardhe Blu shfaqin her pas here probleme. Pjesa e dytë e lojës nisërisht merr të njëjtin ritëm për Byllisin, që shfaqet më agresiv dhe kërkon golin ndaj Tiranës. Ekipi i Zemarias vihet sërish në vështirësi duke humbur disa duele me kundërshtarin. Në minutën e 57 Nikozisi thyen Tiranën duke shënuar golin e parë dhe kalon Byllisin në avantazh. Tirana përpiqet të reagojë, por vetëm sa shton tensionin, duke shkaktuar faulle të njëpasnjëshme ndaj kundërshtarëve. Gjyqtari i katër jep 5 minuta shtesë, të cilat nuk sillin asgjë për Tiranën në fund të takimit. Bardhe Blu psojnë humbjen e parë në kampionat nga rivali direkt për ngjitjen në Super League. Byllisi afrohet vetëm 3 pikë Tiranës në renditje. Kjo është humbja e parë e Bardhe Bluve, ku njëkohësisht psojnë edhe golin e parë në javën e 7 të kampionatit.